Ore 5 minuta po par, po kishard, mund më kishin vrarë, me vështja po jo. Këtë këtë, a se të gjokë këtë? Ne jemi shumë shqetsu. Shumë? Bir, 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 bir. Të bako! Po po të vendi 62. A, po po! A, po po po! Kafja është heni. Do të mos e marrish botën shumë seriosisht. E ti se të qarë vjetë!